Bloman. Im broma, im broma, ja, erdhëm edhe në fund javë, moj zonja Fiori, moj shoqja Fiori. Sa është data sot, Rozi? Sa është data sot, e? Ku di unë sa është data sot? Sa është? Nëntor, fillim nëntor është, ha? E, nëntor, pse? Ja, erdhi data 10, e di. Erdhi data... Moj, pse janë kamerat ndezur, jemi në transmitimeve? Kemi filluar pak në transmitimin, broma, në broma, në broma, më falni, më falni, se nuk janë... Kostin e kredis, moj, kostin e kredis, borgjë, moj, borgjë. Më gjëmojnë bankat, Rozi. A të 5.000 lekëshin që i ke, shoqesh së Rozi, doja japësh, apo... Për 5.000 lekë e kishti, moj. Po, jo, moj, 5.000 lekëshin, po ti kendo një borgjë? Jo, borgji... Mendo njerë mirë. Mendo, mendo. Borgji është nëna të gjithë të këshijave, por si nëndë duhet të respektuar. Po, sigurisht, sigurisht. Këndo një borgjë, Rozi, mendo njerë. Borgj? Mendo njerë. Se paga shumë të gjithë jemi borgjli në këtë botë. Mendo njerë, ke? E logaritës në shifra monetare. Ja kemi një posi. Stop, Artiola, Artiola, stop! Stop, se po flasim për para dhe nuk më kërcejet fare. Emi, Artiola, mi, Artiola, mi, më bujtu, Artiola, mi, kam Artiolës 2000 lekë motër dhe harrova të japë. Ka shke gjisi, po ti më emi, sa borgje ke në jeti? Ka me të reja. 5.000? Po ti më Albion? Ska Albion, Albion i s'paska borgje. Ju gënjen mëndja të gjithve, se të gjithë ne këtu, edhe kameramanët që më rëna gjirojnë, edhe ata që janë në regji, kemi minimalisht, minimalisht, 380.000 lekë borgjë. 380.000 lekë borgjë? Të gjithë, të gjithë, edhe djalim që është 5 vjeqë, e ka një 380.000 lekë, e ka këput borgjë. Sigurimet? Po kemi borgjën publik, moj motër, borgjën publik, kota pjesë, tosh... Nuk ka qeveria, e disa borgjën ka qeveria mua. Vërtet është ullur me ca përqind këtë vit, borgjën publik, po prape kemi haj, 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 ka shkuar një 80%, ja, s'ka shkuar, 71-72% duke së është. Imaginu sa i ka vajtë getoarit, shumë haj, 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 që që të gjithë jemi borgjlin, të gjithë jemi me minus, Rozi. 380.000 lek e kemi, po se sa do shkoj nuk e di, nuk e di, ndoshta... Jemi në pritje, jemi në pritje. Dhe ata që janë borgjlin të më të më dhejmë paranesh, se ne pa bërë asë gjë të shkretët... Dhe kemi borgjë. Edhe duke kontribuar, prape kemi ato 380.000 lekëshin. Ata që janë borgjlin të më të më dhejmë, janë ata që mendojnë për fatet tona, që ka në dorë fatet tona, sepse vetë ne ua kemi besuar fatet tona. Sa bukur i zbret këmba nga avioni kur kam borgjë, moj. A e gjithë finesë, moj, a ku ca bukur. Gjithë finesë, dishtë të them. Po sa bukur flasim për borgjë. Aman, aman. Aman, se jam në borgjë shumë e ty. Aman, të këpusin, të vjen të afalësh më. Aman, vetëm borgjë li. Ti borgjë nuk e di si do dalë, nuk e di. Si do dalë, kërë fut mja borgjë. Me të udhims. Ja, ja, digjoj. Faktikisht, a ju vushat, ne kemi dalë me borgje. Kjo pas ngell ca borgje. Kemi dalë me borgje gjëndej. Do t'i jem borgjëli për të rjetë. Edhe në fjerë me i borgjë shumë ma. Sa rrinë të dash dos borgjën e vjetër, kur e shetë efterin të ngë me të rjetë. Por t'ju këthuje njerëzve borgjën e fitoresin adha. Edhe ti sa mi i ke ca borgje. Ma vjen shumë keqë shokokolli. Sa ju kam? 250 milion euro! U kemi një borgjë akoma dhe më të madhë. Po, ma bëm borgjë në sotë shumë. Përse dyta e? Na keni futur një borgjë shumë të madhë sotë. Faktikisht, a ju vushat, ne kemi dalë me borgjë. Di përse më vjeni natën? E ja që po të rojë këtu në mes të rrugës edhe nuk të jabdot një të pufur. Po që keti ta kam borgjë? Po që më vdish me këto borgjët. Dhe në fund fare, kur shkuan të populli, populli ju soldi këtu me 200.000 puthje mangut. Samir, Samir që egziston borgje. Unë përshomë në madhë rogën, ditën e rogës, e gëzoja të ditë, them këtë ditë se është keqë të nëzirësh lek nga shpia, nga protokolle. E, mirë, mirë. Të nesmë në filloj edhe shpërndaj borgjet. Dhe kaloj me minus. Burgjët që ka marrë gjatë muajt. Kaloj me minus, se vetëm një dit jetojmë kështu si njerës. Pas taj filloj, fillon burgjën nga fillimi, nga fillimi, nga fillimi, që të bëjmë? I merë nga Sudja dhe Gjaferi, nga Gjaferi të Emberi, nga Emberi të Emberi. Po fix, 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 fix. Po sa mirë që ne ajnjojmë burgjën politikanët paktën, se ta ditë paktën që është dikush borgjlinda i meje, moj. Po, moj, po, figuron. Ja, sa bukur flasin. Thash, rënqethem, Rozi, emocionohem. Pa mas, pa mas, kur ma njojnë borgjën. Po, sa e shof politikanës, si ku shof këngën magjike më duket. Ashtu, magji, magji e vërtet janë, magji e vërtet. Dhe
ka ndodhur edhe diçka në vitin 2017, më saktësisht në muajin shkurt të vitin 2017, unë e dashuroj muajin shkurt, se na bie më shpejt ta marrim rrogën Roze. Kështu që është shkurtër më jam. I laj më shpejt borxhet. Shkurt e pasi. Në shkurt të vitit 2017, më në fund është miratuar edhe ligji për statusin e punonjësve të industrisë së naftës dhe të gazit. Më në fund edhe punonjësit dhe ish punonjësit e kësaj industrie i njohin të drejtat edhe detyrimet e tyre. Në nenin 2, dhe unë dua ta lexoj sepse nuk jam kaq e mençur sa ta di kshu nga natyra ose ta kem memorizuar Rozi, thuhet në nenin 2 kategorit që përfitojnë nga statusi i naftëtarit, ku përfshihen? Naftëtarit? Pra, po, sepse ligji ka përcaktuar qartë në nenin 2 kategorit që përfitojnë nga statusi i naftëtarit, ku përfshihen? Ish punonjësit e uzinave mekanike të naftës dhe personeli inxhiniero-teknik. Po. Që kanë punuar në ish ndërmarjet e sistemit të naftës. Si shpim kërkim, shpim shfrytëzim, prodhimit, sizmikës, geofizikës kanteriale, mekanikës, institutet geologjike dhe teknologjike, për punimit, transportit me naftësjellës dhe gazësjellës. Pik. Pra, pik. Shumë fjali e gjatë kjo. Ama, kujti intereson... Shumë do me thënje. Se mua nuk me intereson, ndaj nuk e kam memorizuar që ta thoja kështu pa e lexuar. Kurse ata që kanë punuar dhe që i përkasin kësaj industrie e din shumë mirë se çfarë përcakton neni 2 i ligjit për statusin e punonjësve të industrisë së naftës dhe gazit. Çfarë ka ndodhur realisht? Ne u njohëm me nenin 2 të ligjit. Çfarë ndodh realisht? Ta ndjek. I pas kanë bërë naftë më duket. Neve i kemi depozituar dokumentat në sigurimet shoqërore në rreth Nefirit për të përfituar statusin e naftëtarit. Duke menduar që neve ishim si repart i prodhimeve të naftës, nuk na shkon ndërmend që ne do na anshkalonin këtë punë. Kote fundit kemi marrë vesh që nuk e përfitoni, sepse nuk jeni përmendur ju me emër aty elektriku telefonik i naftës, po janë përmendur prodhimet. Ne kemi qenë repart i prodhimit. Ne i kemi shbyer prodhimit, i kemi shbyer edhe çpimit. Është absurde të mendosh një ndërmarrje prodhimi, një ndërmarrje çpimi ose të gjitha ndërmarrjet e naftës, sistemi naftës pa elektrikun. Kam filluar punë si elektricist në oficinën e çpim kërkimit i thoshin ata Visok aty. I ka qenë dhe vetëm geofizik. Geofizika e merr atë është i marr deri ta 10 vjet atje. U shkri geofizika, mirë po s'kishe mbushur akoma ato vitet e pensionit, vetë prapë në elektrik telefona. Kam punuar në të gjithë vendet punimet e nas, po thuaj. Domethënë e quaj gjashtëzakonisht ofenduese që të punosh atje të edhe në mënyrën se si u kanë lënë më njan? Po, se si na kanë lënë më njan. Mirë po kjo ishte goditja më e madhe se është ofendim, domethënë ne jemi të gjallë. Po shumica nga ne kanë vdekur. E keni çuar gjithë dokumentacionin pranë sigurimeve shoqërore për të përfituar nga statusi naftëtari? Po, e kemi çuar. Çfarë ju kanë kërkuar? Na kanë kërkuar librezën e pensionit, kartën e identitetit dhe asgjë tjetër. Vetë jeni interesuar pse kjo përgjigje negative, pse ju kanë përjashtuar nga ky status? Nuk marrim dot përgjigje. Buxheti nuk del. E than lafin, nuk kanë si të triqen, dashni? Vjet kontribut. Dhe kur vjen puna, se përcakton ligjit të drejtat e detyrimet. Ndoshta detyrimet edhe ua njohim, po të drejtat? Të drejtat as nuk bëhet fjalë, nuk bëhet fjalë. Ç'të të them, Rozi? Jo, mos më thuaj, mos më thuaj se e marr gjerësisht me problemin e zotrimve, do ta trajtojmë edhe në pjesë të dytë të emisionit, por përpara se të ndajemi, unë dua të jap një mesazh apo do të japësh ti mesazhin? Jo, kam dëshirë të flas për Nova Gola, për sponsorin tonë gjeneral, është koha e virozave fiori. Është shumë e mirë për kollën, duhet përdorur nga fëmijët, duhet përdorur nga gjitha moshat. Do shkem në publicitet, do të rikthehemi pas pak në Boom në Ora News. Mos harroni, na dëgjoni dhe në Radio Ora 96.7 FM. Na ndiqni. Rikthehemi. E ani dhe ma
Jeni se po trajtonin një çështje vërtet serioze në pjesë të parë të emisionit, rastin e tre zotrinjve që kanë kontribuar për 40 vite me radhë në industrinë e naftës dhe sot nuk e gëzojnë statusin e naftëtarit. Pavarësisht se ligji i martuar, do të thoja, tash për mundje martesë. Ja bëri prap naftën fjori. Pavarësisht se ligji i miratuar në shkurt të këtij viti, më saktë në nenin 2 të tij, e përcakton sakt se cilat janë kategoritë që përfitojnë nga statusi i naftëtarit. Tre zotrin që ne i dëgjuam në pjesë të parë nuk e kanë përfituar. Ne kemi shkuar dhe kemi pyetur zotin Kol Nikolaj, kryetar i Konfederatës së Sindikatave të Shqipërisë. Ndjekim pak se çfarë na kanë thënë. Jam shumë kurioze. Përfitojnë të gjithë naftarët, të gjithë kategoritë që kanë punuar dhe kanë kontribuar në industrinë e naftës. Nuk kemi asgjë zyrtare realisht për pezullimin, por shikohet një farë so pengesash, don administrative, burokratike, mund të quaj, që u bën shumë kohë nga miratimi i parlamentit dhe botimi i pletorën zyrtare dhe akoma nuk po implementohet. Me sa kuptojmë ka një ngërç i cili ndoshta qeveria ka qenë pa përgatitur, por kjo nuk do të thotë që mos veprohet me procedurat. Pasi në përlloritjet e qeverisë dhe tonat së bashku, ka qenë parashikuar që ta përfitojnë rrëth 5.000 naftëtar dhe vitin e parë ka qenë parashikuar që do të përfitonin rrëth 2.000 naftëtar. Në vërtet, ka ndodhë diçka tjetër, vëtëm derëm tani, Instituti i Sunë Rëshqishore ka pregatitur mbi 2.500 dosje dhe i ka dërgu në Ministrinë e Industrisë për të certifiku, sepse është një komision i posaqëm, Ministrinë e Industrisë certifikon, dhe tash gjithçka ka ngelur pezull. Me sa kuptojmë ne, tash qeveria është pa pregatitur për këtë numër të madh të konsiderueshëm dhe po përpiqet që ose të reduktoje ose të uli financimet, gjë e cila është antiligjore, kundërshtim me ligjin dhe në mënyrë kategorike do ta lejojmë. Nëse ne do ta faktojmë që ky status vënohet në mënyrë administrative për efekte burokratike dhe për mungesë financimi, atëherë ne do të dëgjojmë gjykatë administrative që merr në dy mushë të vendosit që statusi t'i jepë gjithë naftarëve. Si gjithmonë, burokracit e lën pezull zbatimin e ligjit. Kështu ndodh gjithmonë, burokracit nuk do arrim kur ti shmangim. Burokracit do na ndjekin non-stop, sepse ky vend nuk bëhet. Sa do të përpiqemi, sa do të bëjmë sikur po punojmë, edhe sikur po përpiqemi, sikur ç'të të them, po... Ore, kote të keni, po të është e kote, ky vend nuk bëhet. Ikni se nuk bëhet, tha Fiori. Unë jo, e tha Fiori. Unë, me zi po presë, Rozi, nuk vazhdon ende mundësia, se në mundësin e parë që do mjepet, jo do iki, po do zhdukem nga ky vend, sepse ky vend nuk më meriton, me Rozi, nuk më meriton, nuk asata tre zotrin që kanë kontribuar për 40 vite rresht, nuk i meriton ky vend, se po ti meriton dhe normalisht tani për te shakave do tregoheshin mirënjohës dhe do i shpërblenin për punën që kanë bërë. Është e vërtet sepse vërtet shqiptarët nuk shpërblejnë asnjëherë për kontributet që i kanë dhënë këtij shteti. Është shumë e vërtet, Fiori. Kështu që dëgjuam dhe zotin Kol Nikolaj që na tha ne do të jemi të detyruar të drejtohemi gjykatës administrative nëse ligji nuk zbatohet ashtu siç është shkruar, sepse thash neni 2 i këtij ligji e përcakton sakt se cilat janë, i përcakton sakt të gjitha kategoritë që përfitojnë nga ky ligj. Ne kemi shkuar këtë radhë në drejtorin e politikave dhe zhvillimit të hidrokarbureve. Kemi takuar atje zotin Ilia Gjermani. Të ndjekim pak se çfarë na ka thënë. Te drejtoria! Hape! Ky është një proces i cili kërkon verifikim në dy kuptime, të mos i hahet haku dikujt, po dhe të mos abuzohet me këtë të drejtë. Se cili të marrë të gjithakon. Sepse ka të bëjë me involvimin e shumave të konsiderueshme që rrjedhin nga përfitimi statusit naftarit. Nga ana e ministrisë tonë është ngritur një komision, komisioni me një urdhër të veçantë të ministrit do të asistohet nga një strukturë e veçantë ad hoc që është ngritur nga punonjës të ministrisë, që nuk kanë të bëjnë me punën rutinë të ministrisë, por është një punë ekstra. Kemi një fluks, një prurje shumë të madhe të dokumentave, se ndodh për herë të parë. Njerëz parashikuar kjo zot Gjermani, të kishte kaq shumë fluks. Edhe ishte e parashikuar, po edhe jo me këtë ritëm, të themi të vërtetën. Ne mendojmë që
nuk ka vend për të shpejtuar në këtë proces, sepse ligji nuk ka lënë ato që quhen deadline ose hapësira kohore që mbas kësaj date nuk të njihet me drejta. E drejta të gjithë punonjësve ju njihet nga data kur ka hyrë në fuqi kjo ligj. Ne ju kërkojmë falje të gjithë punonjësve dhe ju kërkojmë mirë kuptimin e tyre, që kjo është një procedurë e cila vlen si në kuptimin e saktësisë së dokumentit final që do prodhohet nga ky institucion, ashtu edhe në kuptimin e përfitimit dhe jo atakimit të asaj që ka përfituar. Ky është një proces që ne kërkojmë mirë kuptim të sidomos të moshës tretë, që të tregojnë durim në kuptimin e asaj që ministria do të garantojë një dokument të maturuar në kuptimin e të qenurit juridikisht i sakt. Të doli fatin duket. Aman. Të doli. Ky komisioni, jam e bindur që do bëj një pun të përsosur. Jam e bindur. Të doli fatin. Pa letë më ketë mua antare komisioni. Po, pëse s'ma merë një qupën ju antare komisioni mua. A, më një të jetë qupën. Mërë ma një qupën, më merë ma një qupën. Ad hoc. A, pa. Vdes për një komision ad hoc. Vdes të marë pjesë. E kam ëndër, më ëndër ad hoc. A, Rozi. Komision trok? Ad hoc. Rozi, është shefi madhë. Ashtu? është shefi madhë, po jemi pa fatë. Jemi pa fatë, Rozi. Së që pa fatë i për bukurit 2 metra gotë. Lëre. 2 metra gotë. Prit. 2 metra, tani, thua 1.50, 1.60. Ne, se gjenë njerëzit, tash pusho. Po mirë, mëj mirë se nese, se neve nga derdhen të vërtetat edhe në ekran, harrojnë. Disa të tjere e vërtet 1.20 dhe shirin si 1.10, po nese. Po këtë po thoshtë. Bollumorë me njëra tjetër, se kemi shkuar dhe jemi drejtuar Institutit të Sigurime e Shëqërore. Të shojmë pak. Aman, t'ju shojmë njerë. Pas interesimit tek Instituti i Sigurimeve Shoqërore lidhur me zbatimin e ligjit për statusin e punonjësve të industrisë së naftës dhe gazit, instituti na bën të ditur se janë pritur rreth 6.910 kërkesa për pajisje me dëshmi zyrtare identifikuese të statusit të punonjësit të naftës dhe gazit si dhe për shtesë pensioni. Sipas ISSH-s, drejtoritë rajonale të sigurimeve shoqërore kanë filluar të lëshojnë vërtetimin e posaçëm për llojin e punës në industrinë e naftës dhe të gazit. Për aplikuesit në pension, vërtetimi posaçëm së bashku me dokumentacionin përkatës dërgohet në Komisionin e posaçëm në Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë. Për rastet e tjera, ky vërtetim dërgohet në adresë të aplikuesve. Sa më sipër, strukturat e sigurimeve shoqërore janë në pritje të konfirmimit të vërtetimit të posaçëm, në varësi të cilit do të kryhen procedurat e përcaktuara për përfitimin e shtesës mbi pensionin apo caktimit të pensionit të pleqërisë, sipas parashikimeve të nenit 9 të ligjit nr. 8/2017, datë 2/2017. Normal. Që kanë 6.910 kërkesa. Sa? 6.910 kërkesa. E 7.000-ta do jem unë. Çto do them. Po ti çfarë ke ti me statusin e naftëtarit apo ta kesh? Hajde këtu. E disa herë i bëj naftë në këtyre gjërave. Ah, po ta ka statusin e naftëtarit. Ti çu shtuam. Naftëtar. Ti gjithmonë je luftëtar. Është marinar, zemra, është marinar. Në përbotje vetmitar. Po pse e ngatron me naftëtarin tani apo kështu? Sepse, më fal një sekond. Ania me çfarë punon? Me naftë. Shpëri marinari, shpëri naftëtari. Aty janë. Femër ma ka rozi këtë mendje, femër. Sa e zgjuar jo zot. Sa e zgjuar. E mban mend sa aplikime kishte? 6.000 6.910. Ti përshëndesim? Ti përshëndesim me këngën më erdhe në një kohë të dëshpëruar. Ti erdhe. Jo. Prit, se vërtet ka 6.910 kërkesa. Po të gjitha këto kërkesa janë ende në pritje, sepse presin konfirmimin me anë të një vërtetimi të posaçëm të tjerë nga i komisioni ad hoc. Ad hoc, a i komisioni posaçëm. Që ka Gjerman? E mi që të bën Gjermani, Gjermani të këpu të la aty të 700 të presash. Ka një shumë Gjerman nuk është, po nuk ka problem. Nuk ka problem fare, rëndësishme është që do presim e Rozi? E presim. Po presim, se tani i komisioni prandaj, është komisioni posaçëm. Po.
po ngrihet enkas për këtë punë, për të shqyrtuar këto kërkesa, shumë shpejt, në mos këtë vit, vitin tjetër, në mos vitin tjetër, brenda këtij 10 vjeçari, me dhimbje, do mbaroj punë, do mbaroj punë. Dhe me sa pam ne dhe me këto përgjigje që morëm në të gjitha institucionet ku ne shkuam, tre zotrinj që janë drejtuar redaksisë emisionit Boom kanë 100% të drejtë. Dhe duhet ta përfitojnë statusin e naftëtarit. Por u duhet të presin. Më vjen shumë keq që duhet të prisni edhe disa kohë derisa të dalë një konkluzion. Derisa marinari ti mbushet më dhe derisa të përpilohet ai vërtetimi i posaçëm nga komisioni i posaçëm që do të ngrihet posaçërisht për këtë punë. Deri atëherë jeni në pritje ju, jemi në pritje edhe ne, do të flasim sërish ndoshta për këtë problem. Ju urojmë një fundjavë të këndshme, natën e mirë. Baby, you're here tonight.